kohëve të vdet dhe djel, kohë edhe kulturë. Ansambli Teuta nga Durrësi janë grupi parë garues për sonte dhe vjen me këngë valle popullore të Shqipërisë së Mesme. Muzikë orkestrale luan orkestra ansamblit. Këngën Një lule në mal e interpreton Albana Prite. Këngën Këndon Gjeli Pika Pika interpreton Greta Skapo. Programin e mbyllën me një valle me motive të Shqipërisë së Mesme. Këtë trup artistike e drejton Milto Driza, udhëheqës artistik Alfred Mada, me koreografitë të Agim Domit në menaxhimin e Gëzim Toles. Ti shijojmë pikat artistike të ansamblit Teuta nga Durrësi. Oh,